Prej rreth 8 muajsh, ngjarjet në radio-televizionin shqiptar, transmetuesin publik, janë kthyer në një telenovel, me regjisor drejtuesin e institucionit Alfred Pezën. Pasi u zgjodhën si asnjëherë më parë në mënyrë unanime nga Këshilli Drejtues me platformën e tij për një RTSH sërish të madhe në epokën digjitale, e vetmja gjë që kapterr Peza ka arritur të bëjë të mëdha, janë xhepat e ushtarëve të tij. Kapterr Peza do të mbahet mend si i vetmi drejtori i RTSH, që pa të drejtë pushoi nga puna mbi 300 profesionistë, e shumë të tjerë i detyroi të jepnin dorëheqjen, pasi çdo ditë duhej të përballeshin me presionet që vinin nga mendja e tij e sumurë diellzore. Standardet e dyfishta ishin kryefjala e kapterrit, pasi Peza për ushtarët e tij të bindur vepron me shumë bordero, duke u dhënë disa paga brenda institucionit, në shkelje të plot me statutin e RTSH, ose duke u dhënë projekte honorare. Ky standard i kapterrit aplikohet vetëm për ushtarët, haremin dhe mikneshën Bora Haxhiaj. Standardet e dyfishta ishin kryefjala e kapterrit, pasi Peza për ushtarët e tij të bindur vepron me shumë bordero, duke u dhënë disa paga brenda institucionit, në shkelje të plot me statutin e RTSH, ose duke u dhënë projekte honorare. Ky standard i kapterrit aplikohet vetëm për ushtarët, haremin dhe mikneshën Bora Xhani, drejtuese e njësisë së programeve, e përkëdhelëra e Pezës. Kjo e fundit madje, së bashku me drejtuesen e njësisë së lajmeve dhe emisioneve tematike, Lerta Filopati, janë komanduar si drejtoresha në shkelje të plot të ligjit. Madje nëse KLSH do t'i kontrolloj, dy zonjat në fjalë do të duhet t'i kthejnë shtetit pagat që kanë marrë gjatë këtyre muajve. Në këtë meselë, prej muajit dhjetor është përfshirë edhe drejtuesi i njësisë teknike Edlir Rapaj, pasi ushtarët e kapterrit e nxorrën me dhunë nga zyra duke i ndëruar edhe bravën e derës drejtuesit të mëparshëm. Në këtë meselë, prej muajit dhjetor është përfshirë edhe drejtuesi i njësisë teknike Edlir Rapaj, pasi ushtarët e kapterrit e nxorrën me dhunë nga zyra duke i ndëruar edhe bravën e derës. Ndërsa shpëton Blerta Hajdari, si e vetmja që kapterri nuk e ka komanduar në detyrën ku e ka propozuar si në drejtoresh të RTSH, por me të kapterrit e ka rregulluar duke i dhënë një nga projektet kryesore të RTSH, emisionin Një Natë Sa Një Jetë. Përveç pagës si speaker e lajmesh që vazhdonë e merr edhe pse prej muajsh nuk jep më asnjë edicion lajmesh. Por të jesh gruaja e shokut të ngushtë të Pezës dhe ishe preferuara e vet kapterrit, i ke këto të mira. Sikur të mos mjaftonte kaq, Bora Xhania dhe Blerta Filopati në emër të institucionit kanë udhëtuar jashtë vendit me paratë RTSH dhe kanë përfituar honorare e shpërblime, ndërsa të tjerë si Lole, Grori, Xhabafti, Çeçi, Lako e tjerë përfshihen në projekte të ndryshme ku marrin paga të dyta e të treta, pasi në RTSH nuk kanë ardhur vetëm për rrogat. Por pse Këshilli Drejtues i RTSH nuk flet për të gjitha shkeljet dhe vjedhjet në RTSH? Pse kryetari Leka Bungo dhe dhjetë anëtarët nuk folën edhe kur të pushuarit ju drejtuan zyrtarisht Këshilli Drejtues për të gjetur të drejtat e tyre? E vetmja pengesë që Këshilli Drejtues i RTSH ka vënë kapterrit është refuzimi për të miratuar drejtuesit e propozuar dhe projektet që kanë sjellë shoqet e Bora Xhanit. Por kjo nuk e ka penguar kapterrin që t'i zbatoi, pasi për këtë ka vënë në punë fondin rezervë të RTSH. Madje duket se Leka Bungon, me ndërmjetësimin e një biznesmeni, e ka bërë për vete me një darkë të majme. Kapterri prej kohësh përpiqet që darkën t'u japë edhe 10 anëtarëve të tjerë, dhe shpresa e vetme për të shpëtuar radio-televizionin publik është që ata të mos jenë barkthar me interesa të vogla. Këshilli Drejtues duhet jo vetëm të bëjë drejtësi në një institucion publik, por edhe transparencë për të gjitha vjedhjet që ka bërë kapterri dhe haremi i tij, dhe të gjitha emërimet e jashtëligjshme dhe shkatërrimin institucional.